Në fakt në jetë kemi shumë ambicie për t'i bërë, për është të kemi guxim dhe shkak pse i bëjmë këto arritje. Mm. Pika e parë, dësynimi i parë ka qenë libri, pastaj dësynimi i dytë ishte bota e televizionit. Arsyeja më së shumti që kam hyrë në botën e televizionit ka qenë arsyeja e gjyshit tim, pasi edhe ai gjyshi im i ndjer më synonte të hyj në botën e televizionit, se e shikonte se kam ambicie për televizion. Mm-hmm. Unë duroj sukseset më të mëdha të botës, uroj që ti jesh vajza më e suksesshme në të gjitha aspektet, edhe në televizion, edhe të shkruash edhe të lexoj secili në këtë botë poezinë tënde. Faleminderit. E pathëna është botimi yt i parë? Po. Me poezi, ja ku kemi librin në dorë me poezitë e Anita Pajazitit, pra libri i saj i parë, kur u botua, kur u shkrua, çfarë përmban? E pa thënë, ka nisur diçka spontanisht. Do me thënë, përkraja ime dhe mbështetësja ime e parë ka qenë arsim profesoresha Hafije, i cila është profesoresh në mjekësi. Ajo duke kërkuar prej nxënësive ku shkruan shkrime dhe unë ja dhash rastësisht fletorën time atë ditë dhe ajo lexoi dhe tha ti ke talent për të shkruar edhe për të synuar diçka. Pastaj pika ime e dytë ose mbështetësi im i dytë, i cili ka qenë krahu im i djath, është profesori Muhaxher Haruni, i cili deri në botimin e veprës e punuam të dy së bashku dhe sollëm këtë vepër. Pastaj e pa thëna përmba shumë tematika të ndryshme në mënyrë të përgjithshme, po ashtu dhe kam futur disa pjesë nga e kaluara ime, si në filmi i ri, po ashtu edhe çfarë kam kaluar gjatë jetës.